Zënës dhe kolektivi shkollës së muzikës Enver Stafaj të Gostivarit kanë marrë pjesë në aksionin për pastrimin e ambientit në kuadër të aksionit Republikan Macedonia pa mbeturina. Ata kanë hequr mbeturinat nga obori i shkollës dhe nga hapësirat publike të oborit. Drejtori kësaj shkolle Ilir Ademi këtë iniciativë e vlerëson si të qelluar dhe të dobishme. Natyrisht për pastrim ka nevojë gjithmonë, sepse ambienti duhet të mbahet si duhet. Kemi pastruar oborin e shkollës, jemi ndarë në grupe për të pastruar ambientet shkollore. Është mirë që aksione të këtilla të ketë kohë pas kohe. Këto aktivitete përveç në përmirësimin e gjendjes ekologjike, ndikojnë edhe në ngritjen e vetëdijes të ruajtjes së ambientit ku jetojmë, thot Ademi. Dhe shkolla e muzikës kyçet në aksionin Maqedoninë më të pastër ose Maqedoninë pa mbeturina, që faktikisht ne kemi planifiku me nxënësit të ngrim vetëdijen për një mjedis më të pastër, sidomos kur bëhet fjalë për letrat e vjetra, që dihet se në shkollë kemi letrat të cilët kanë vite që rrinë, kështu që me nxënësit vendosëm që këtë ditë ta shfrytëzojmë që edhe ne ti bashkangjitemi këtij aksioni dhe të pastrojmë mjedisin e shkollës nga këto letra të vjetra. Aksioni ekologjik ka entuziazmuar edhe nxënësit e shkollës, të cilët më një herë u veshën punës paralel me mësimdhënësit e tyre. Aksioni, ashtu siç deklaruan edhe nga drejtoria e shkollës së muzikës, kishte mesazhin sensibilizues për ngritjen e vetëdijes edhe tek fëmijët se pastërtia është vlerë më e lartë dhe më e dobishme në jetën e çdo njerëzit.